Kur i kemi thënë vetës për herë të fundit të dua, sa dim ta vlerësojmë veten ose ta duam veten, krejt këto, kemi me i diskutu bashkë me mysafirën të cilën kemi këtu në studio, së fundmi është realizuar një kampanjë të dua o vetja ime. Kështu që për gjitha këto detaje kemi me i diskutu bashkë me zonjen Sofie. Sofie, faleminderit shumë për kohën edhe për gjithë këtë kampanjë që i ke realizuar fakt së fundmi, sepse një kampanjë në kohë e duhur, në kohë të duhur në fakt. Faleminderit për ftesën, faleminderit për këtë ambient kaq të mirë, me vërtet ulset që kanë shumë të rehatshme. Po fillojmë me këtë rehatinë e parë që trupi na e kërkon kur duam të ndihemi mirë, është rehatia fizike që kemi dëshirë me nxënë vend të mirë kur ulmi ose kur rrim ose kur punojmë, kudo që jemi, për me i dhënë vetes një sinjal se jemi rehat, jemi mirë. Masandej është tjetra që kemi qef shpirtnisht me undi mirë. Kur ndihemi mirë, është kur e dojmë veten. Ka një herë na harrojmë, jo që harrojmë veten, po harrojmë i thonë vetës të dua dhe harrojmë ja shpreh dhe me dhonat kujdesin që e meriton vetja jonë. Dhe... Në faktu në gjithë arse dhe po të ndërprej gjithë arse thëmë që nuk mundesh me dash tjetren, pa e dash vetën. Shumë vërtet. Po besoj që qëndrojmë kjo. Shumë mendimi shumë dosh që vjen nga një resi ti që zakonisht njerëzit i kalojnë disa sfida jetësore, i kalojnë një mosh bagi, dhe sa e kuptojnë se kanë gabu kur i kanë dashur të tjerët para vetës. Nuk është gabim me i dashur të tjerët, por nuk do të thotë se kur e dojmë veten nuk i dojmë të tjerët. As nuk është egoizëm, pas narcisizëm që siç quajnë disa. Ne jemi mësuar që gjatë jetës me i qëndru dikujt afër, me i dhonë ndihmë, me në vështirësi të ndryshme, me shëru të tjetrin, ndoshta mos me shëru veten të parin, por me shëru tjetrin, edhe me qenë numër 1 për tjetrin afër neve, për fëmijën, për prindin, për motrën, vëllahun, për shoqërinë. Dhe e lan veten shumë herë keq. Kote e fundit i kam vrejt këto, se nështë edhe prej punës, prej profesionit tim, që takoj njerës që vinë, kërkojnë këshila, kërkojnë ndihmë në zyren tonë terapeutike. Mirë po, gjëja parë që i pys sa e dan veten, sa bën për veten, që ka bën për veten, qëfar plan është ki për veten. Dhe filloj me fol për veten, por prapë qesin të tjerët. Fokusin kryesore qesin te personat me të cilët jetojnë. Edhe shkaktojnë vetes dhimbje, shkaktojnë vetes vështirësi, shkaktojnë vetes aq shumë pakënaqësi, pa rehati, saqë fillojnë pastaj me vujt, fillojnë me pas sëmundje, fillojnë me pas çrregullime të ndryshme dhe nuk e din ka pjo vin. E drejtojnë gishtin ka persona të tjerë, mundohen me fajsu dikon, por si që kanë thonë edhe shumë njerëz të mëshëm të tjerë, që dhe fajtori kryesor është vetja. Ndoshta edhe duke i dash të tjerët, harrojmë edhe ta duam veten, edhe bëhem njerëzit që të tjerët kanë dëshirë që ndoshta një t'jemi. Duke u përshtatur të tjerëve, duke u përshtatur gjithkujt tjetër, pas vetës ne e lëndojmë veten pra. Mendoj se nga një herë e kam postuar dhe tash para një 3 dite një thanje që thotë se standardet mos me i ulë. Mos mi ullë për të tjerët. Nuk do të thotë që mos mi u përshtatë kërkujt edhe mos me pas me kërkan mardhanje dhe raportit mira, por jo dhe në atë pikë sa me ullë vetën, me ullë standardet dhe pas taja ta persona me zbleftësu. Dhe me të bërë mundi shumë të mirë. Kur ti ke qenë një pozitë shumë të rahashme, shumë të mirë, në një stadë shumë të zhvillimit lartë, dhe për arsye se tjetëri person nuk ka qenë na standard, i ullëm në standardet tona, që ka bojmë e lëndojmë vetën. Dhe pasaj, kur ndihemin faj, e kemi shumë vështirë me a drejtu vetës gishtin e me thonë, ti ki faj. Sepse nuk na dhimbët vetja. Po edhe një farforme, zonja Sofie, kemi një frikë brenda vetës që me i thonë gjërat bukra vetë vetës. Nuk i themi gjërat bukra vetës. Nuk i themi, se frikojme si nuk e meritojmë. Me i thonë vetës jam e bukur, na vduket se kush, mendojmë që tjetër kush ka më na vlerësu neve sa jemi të bukur, gjithmonë kërkojmë ndihmën e tjetrit. Po, gjithmonë kur veshemi, rregullohemi, pyesim si po dukem. Por mas mirë është më drejtu në pasqyre, me shiku vetën pasqyre dhe me pyt vetën, si po dukëm, apo më pëlqen mu vetja. Nëse mu më pëlqen vetja, pse më duhet të tjetër kush më pëlqen mu? Pse më duhet aprovimi i tjetërit kur ndoshta vetë ndina mas bukri? Ose në qose dikujt i pëlqej shumë, për vetë nuk më pëlqen vetja jam, që kam duhet dashuria e tjetërit kur në vetë vetën nuk kam arrit me dash sa duhet. Të ndalemi fillimisht të kjo kampanjë, që sa ku ka nisi lindi ideja, apo ki nisi ndoshta edhe prej përvojave tua jetësore që i ki pas ndër vite, sepse se cili kemi pas momente që nuk e kemi dasht vetën. Ndoshta jo mos me dasht vetën. Jo me dasht, po me vlerësu ndoshta. Po, unë për vete kam pas ndoshta shumë
ndodhi shumë për jetime jetësore të mirat personale, në qofshin të mira apo të këshia, se dhe ato të mirat ka njëherë në qesin pej normalitetit, mirë po nuk më i me thonë që ka qenë një pik nisje, kur është nisë kjo si kampanjë, është nisë si kur një motë më spari, që ju ka e më kanë përkra shumë njerëz, shumë të afërm, shumë shushria, mishet, kolegët e profesionit dhe kanë rishë përndoj, kanë bëse një postim, mandej në qendrën ku unë punoj që quhet Tradex, është qendrë e këshillimit dhe psikoterapisë, kolegët e mi ma të afërm të zyrës se kanë fillu me shpërnda dhe kanë fillu si kampanjë si ju ka pëlqy, si një kampanjë për me vedisu të tjerët. Pse mi vedisu? Na, kur për një gjatë e cila nuk është diçka që nuk ekziston në shtap. Po ka një herë për mjau shti nërmen, për mjau përkujtu njerëzve të cilës do mosh, të cilës do shtres, që mu këthy ka vetja. Na po e shohëm si punëtor të shëndetit mendor që jemi, po e shohëm kote fundit se njerëz po hezitojnë me kërku ndihmën për gjonat personale kur për ju ndodhin, ndonjë shqetësim, apo ndonjë çrregullim, apo ndonjë dhimbje madhe shpirtërore, dhe po hezitojnë se frikën e kanë ndoshta nga stigma, ndoshta edhe me vetë vetën, ndërsa po mirën vesh me vetën, a janë për ndihmë, se nuk po munden me kërku ndihmë. Edhe në kjo na ka shty që na me bë këto pak më të madhe, me kriju si një nismë, si një kampanjë, me përhap dhe me shiku kënd po e prek më shumë dhe kush po don me u ngjit mas kësaj, që me mujt me bani dhe dëse matë përgjithshëm me hykjo në për organizata punuse, në për OJSH, në për qendrat të ndryshme terapeutike, sidomos në për shkollat mesme, në për shkollat fillore, deri te qerdhet apo kufret e fëmijëve, ku është mirë ata me i prek mas pari se ato fillan. Ato fillan edukimi, ato fillan zhvillimi, ato fillan ndryshimet e mëdhaja jetësore. Zona Sofie, bashkë një, ndoshta bashkë organizatore, ytja është edhe zonja Flok Ymirë, të cilën edhe kemi me pas në lidhje me Viber, kështu që her pasira dhe jo komu inkuadru bashkë me njeve që me diskutu në lidhje me këtë kampanjë, po se ishin përgjësi reagimet të njerëzve, ka pas komento se ndoshta personat e tilë që dhe kanë doha historit e tyre, sepse është një kampanjë ku vetë kjo motuja të dua o vetja ime, qëte një farforme që me edhe më rëfy. Është interesant se komentet që janë komentu shumica njerëzve që i kanë pasë shoshni në këto thonjat që i kemi postu, kanë qenë shumë interesante, gati se cëli kanë do diçka nga përjetimet personale, nga e kaluara e vetë ose e tashmja, dhe kanë tregu gjona interesante. Ka pasë edhe prej Shqipërisë edhe prej Maqedonisë, se na kemi shoqëri dhe kemi bashkëpunime me organizatat të ndryshme jashtë Kosovës edhe nga Zvicra dhe Gjermania, po ashtu, që kanë do përjetimet veta kur momentet saktume tjetës nuk i kanë kushtu vetës kujdes dhe ju ka akmar vetja. Ju ka akmar vetja ose me smundje ndryshme, ose me ndonjë ndodhi që ju ka dalë pej dores, kanë pasë ndonjë rast që janë do ose janë kanë prish raporte të ndryshme jetësore për arsye se nuk kanë ditë me qitë vetën të parën. Mandej, duke punu, duke shku në terapi, duke punu me profesionista, e kanë po, janë ndërgjësu, janë vedisu dhe janë këthy ka vetja. Dhe ato ndodhi, ato përjetime i kanë do me neve dhe i kanë publiku shumë qëshlirë, shumë në njërë shumë spontane, pa kur farë hezitimi dhe i kanë do me të gjithë. Po ashtu dhe Floka, tash do ta kemi në lidhje, edhe Flaka e ka përkra shumë kampanjen tonë, e kanë përkra dhe shumë organizatat tjera, me cilat tash veç kemi fillu bashkëpunime, na kanë ftu për me shku me punu bashkë.